chokuen ver, me knajsi shikon punët e malësoreve në kuzhinë. Chokuen ver interesohet për diellet që kanë mësuar të gatuajnë në kurs dhe u jep këshilla sidomos për përdorimin e zazavateve dhe të ushqimit që marrin në punë. Mbas vizitës u organizua një takim. Shoku Enver, mbasi u solli përshëndetjet e ngrohta të Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë dhe të Qeverisë, u foli malësoreve për gëzimin e madh që ndjen ai nga përparimet që kanë bërë ato gjatë ditëve të kursit, për kujdesin dhe përpjekjet që kanë bërë për të përvetësuar çdo gjë. Shoku Enver u tha se jeta në kurs i afroi më tepër ato me njëra tjetrën, i miqësoi ato, i bëri më të afta për të luftuar dhe punuar. Shoku Enver Hoxha vazhdoi. Ardhja tuaj këtu nga fshatrat e Malësisë është një përparim më. Është një hap i guximshëm për para. Por, çështja është që dashuria për fshatin kur të mos të shuhet, por për kundrazi të shtohet. Se këtu është gjithë politika e partisë. Politika e partisë është kjo që fshatin tonë ta bëjë të bukur, ta bëjë të përparuar, sa edhe qytetit. Në fshatin tonë më të thellë të Malësisë, të vejë përparimi i qytetit më të përparuar të Shqipërisë. Këshilla shumë të vlefshme u dha shoku Enver për higjienizimin e fshatit. Ai tha se çështja e pastërtisë është çështje me rëndësi të madhe për njeriu. Pastërti do të thotë qytetërim, nuk do të thotë luks. Do të thotë qytetërim. Do të thotë shëndet. Socializmi punon që njeriu të rrojë i shëndetshëm, të rojë sa më gjatë, të punoj me nder, të jetoj i gëzuar. Në punën, të jemi të parë, do me dhënë në brigada, të tregojeni të zonja. Të erë të këtunë, në durës, mësuat gjithë të gjera, por punën në kooperative, juve nuk arrosë. Do me dhënë, në blektori, në ara, në mbjerje, në korje, tjera, juve jeni jo si për para, po, akoma më për para. Këtë duhet të tregoni. Ashtë. Dhe juve duhet të insistoni e të kërkoni që këto që mësullat këtu të vlerësohen në kooperativë. Shoku Enver, duke folur mbi problemet e vendit tonë, theksoi. Situata është kudrejë revolucionare dhe këtë e bën shpirti revolucionar i popullit, për arsye se partia jonë është një parti revolucionare, via e saj është e drejtë, dhe bashkimi i popullit dhe partinë është i qelit. Këtë ne duhet të ruaj. Dhe që të ruajmë këtë, duhet të luftojmë. Prandaj, duhet jemi në luftë, ditë dhe natë. Kur themi luftë, luftë kundër mbeturinave, luftë për të prodhuar më shumë, luftë për të mësuar më shumë, luftë për të ruajtur atë unitetin e popullit, edhe luftë për të quar, do me thëmë, fjallën e partisë deri në skajën më të fundë atëve. Andaj, shoqe, motra, vajza, dra, unë ju uroj juve shëndet, ju uroj sukses, ne emër partisë, ne emër të shokëve. Ku qoni shumë të falë, prindërve tuaj, burave, vëvezëve, kalamanëve, edhe ju them që kjo të shërbej një jetë. Ti jeni parat atje, ti jeni kur dhe herë të gatshme kur të kërkoj partia,
edhe herë të tjera, për kurse e për punë, kemi përderë parasysh se dalje tuaj në fshati, ka për qëllim të fuqizoj fshati. Takimi me shokun e mërë do të mbetet kujtimi më i shtrenjtë dhe më i dashur në jetën e tyre. Ky takim shton besimin në forcat e tyre, u jep krah mendimeve e veprimeve të tyre, i ngre këto shtype në lartësi të reja për të bërë luftëtare të papërkullura në ndërtimin e socializmit. Ti vërshon, gjordi lumë të rinë.